e dashuroi që në gjimnaz dhe i kërkoi dorën në shtëpi. Jasi nisi gjithçka mes të rinjve. Një ngjarje tragjike ka ndodhur ditën e djeshme në Tiranë, ku një vajzë e re, vetëm 21 vjeç, është vrarë me armë zjarri. Ngjarja e rëndë ka ndodhur pranë qesutës dhe krimi është kryer nga njëri 23 vjeç, i cili nga raportimet e para thuhet se ishte i dashuruar me studenten e drejtësisë. Viktima është Ariela Murati dhe ishte studente e drejtësisë në vitin e 3 të shkollës së lartë. Deri tani, sipas policisë, dyshohet se shkak për ngjarjen e rëndë ishte kërkesa për lidhje e refuzuar nga vajza. Burimet kanë thënë se Aldison Belulaj dhe Ariela Murati ishin nga i njëjti fshat, Zharrës i Fierit, dhe të dy kishin mbaruar studimet pranë të njëjtit gjimnaz, Sotir Kapo, që në kohën e gjimnazit djali kishte shprehur ndjenjat vajzës, por ajo e kishte refuzuar. Në historinë e tyre kishin ndërhyr dhe familjarët e vajzës, të cilët i kishin kërkuar 23 vjeçarit që të mos e ngacmonte më vajzën e tyre. Djali madje i kishte vajtur dhe në shtëpi vajzës, por familja e saj nuk ka qenë dakord dhe i kanë kërkuar të heqë dorë nga kjo kërkesë. Dhe vajza vetë ka refuzuar në vimësi, por Iriu nuk ishte bindur për këtë gjë. Belulaj njihej si një djali urtë dhe jo problematik, dhe së fundmi kishte nisur dhe punë si infermier, ndërsa vajza ishte studente ekselente në Fakultetin e Drejtësisë në Tiranë dhe jetonte në shtëpi me qëra. Të dy të rinjt kanë qenë nxënës shumë të mirë në shkollat përkatëse.